Ragip Xhaka, kryetari i degës së Partisë Demokratike të Kosovës në Zvicër dhe një nga emrat më të votuar të diasporës në zgjedhjet e kaluara, ka njoftuar se nuk do të jetë pjesë e garës për deputet në zgjedhjet e 28 dhjetorit. Vendimi i tij është bërë publik përmes një deklarate drejtuar bashkëdhetarëve, qytetarëve në Kosovë dhe strukturave të PDK-s, ku Xhaka shpreu falënderime dhe mirënjohje të thellë për mbështetjen që ka marrë deri më tani. Në fjalën e tij, Xhaka kujtoi mundësinë dhe besimin që ishte dhënë nga PDK-ja në zgjedhjet paraprake, duke falendëruar ish kryetarin Memli Krasniqi për përfshirjen në listën zgjedhore, si dhe kryetarin aktual të PDK-s Bedri Hamza për ofrimin e mundësisë që të ishte sërish pjesë e listës për këtë cikël zgjedhor. Ai thekson se mbështetja dhe vlerësimi i partisë ka qenë një nder i madh dhe një përgjegjësi që e ka trajtuar gjithmonë me seriozitet. Megjithatë, Xhaka njoftoi se pas një analize të kujdesshme personale dhe profesionale, ka vendosur të tërhiqet nga gara për deputet. Ai tha se angazhimet e mëdha familjare, profesionale dhe obligimet në Zvicër nuk i lejojnë që të jetë i përkushtuar në nivelin e kërkuar për fushatën dhe mandatin parlamentar. Sipas tij, ky vendim është marrë me shumë përgjegjësi dhe me respekt të thellë për procesin zgjedhor, strukturat e partisë dhe qytetarët që kanë besuar tek ai. Ragip Xhaka rikujtoi se në zgjedhjet e kaluara kishte marrë mbi 18.000 vota, rezultat që e kishte renditur si një nga më të votuarit në diasporë. Ai u shpreh thellësisht mirënjohës ndaj të gjithë bashkëdhetarëve që ja dhanë këtë besim dhe theksoi se kjo mbështetje do të mbetet gjithmonë një motiv shtesë për të vazhduar angazhimin në PDK dhe në proceset politike të vendit. Pavarësisht të rregjes nga gara për deputet, Xhaka bëri të ditur se do të vazhdojë angazhimin e tij politik si kryetari i degës së PDK-s në Zvicër. Ai tha se do të punojë me përkushtim të plot për fitoren e Partisë Demokratike të Kosovës dhe mbështetjen e kandidaturës së Bedri Hamzës për kryeministër. Xhaka nënvizoi se do të jetë i gatshëm të kontribuojë në organizimin dhe koordinimin e strukturave të diasporës gjatë gjithë procesit zgjedhor. Deklarata e tij përfundoi me një mesazh respekti dhe mirënjohje për qytetarët e Kosovës dhe shqiptarët e diasporës, duke theksuar se mbështetja dhe besimi i tyre mbeten vlera që ai do t'i ruajë me krenari.